Duat ju uroj të gjithve gëzuar festën e pavarësis me kujtimin e filmit nëntori i dytë, kriuar nga gjyshi im Dimitër Shuteriqi dhe baba im, Kiço Blushi. Pavarësia e Shqipërisë në 1912 betet pa dyshim data më e rëndësishme historisë sonë për vonesat, pengesat dhe mënyrën se si u arrit. Shumë detaje të kësaj përpjekjeje të Ismail Qemalit mbeten ende sot të pandriçuara, përfshir aktin e pavarësisë që për fat të keq ka humbur dhe nuk gjendet më. Ndoshta shumë shqiptar nuk do kishin kaq shumë emocione për ditën e pavarësisë, nëse nuk do ekzistonte filmi nëntori i dytë, i prodhuar në vitin 1982 me rastin e 70 vjetorit. Unë isha i vogël në atë kohë, por për fat ende mbaj mend gjyshin dhe babain tim, duke diskutuar për skenarin e filmit që ngjalli Ismail Qemalin dhe gjithë aventurën e tij nëpër moçalet e Shqipërisë për të ngritur flamurin në Vlorë. Të dy kishin disa dhjetra variante për titullin e filmit, derisa vendosën për nëntorin e dytë, ndërkohë që i pari i takonte Skënderbeut dhe i tretit Çlirimit në vitin 1944. I mgjysh dhe e babai rrinin me orë të tëra duke shkruar, rishkruar dhe redaktuar pjesë nga një skenar që sot i ngjan një balade. Ky film ka kaq shumë emocion, dashuri dhe patriotizëm, saqë në disa raste të mallën gjën dhe të merr frymën. Nuk besoj se ka film historik të kësaj përmase të realizuar më mirë në historinë e kinemas shqiptare. Sot është dita për t'i bërë një omazh Dimitër Shuteriqit dhe Kiço Blushit, të cilët krijuan monumentin më të madh artistik dedikuar pavarësisë. Pavarësia shkëlqen si dita më kulmore në historinë tonë, pra jo nuk do shndriste dot kaq fort pa nëntorin e dytë. Gëzuar festën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.